Tre forca politike pjesë e opozitës së bashkuar, Partia Republikane, Partia Agrare Ambientaliste dhe Levizja Socialiste për Integrim, duke konsideruar jo kushtetuese zgjedhjet e 30 qërshorit, i kërkojnë Komisioni Qendror të zgjedhjeve nisin e procedurave për organizimin e Garës elektorale të 13 -të orit, bazuar në dekretin e Presidentit e Republikës. Duke bajtur në konsiderat se... Më datë 27.6.2019, presidenti Republikës me dekretin datë 27.6.2019, Për përcaktimin e datës së zgjedhjeve për organet e qeverisë vendore, caktohet si datë rres e zgjedhjes datën 13 tetor 2019, dekret i cili është në fuqi dhe i pakontestuar nga askush, se KQZ në bazë të kodit zgjedhor ka detyrim ligjor që pas dekretimit të datës së zgjedhjeve të shëlohet përgatitjet për organizimin dhe mbartjen e procesit zgjedhor. Kërkojmë nga ana juaj marrjen pavonesse të gjitha masave përkatse për të organizuar procesin zgjedhor të datës 13 tetor 2019, sipas dekretit të precedentit në fuqi. Në litrën drejtuar ke tre partit më shtesin kërkesën edhe në konstatimet e misionit e vëzhguës vendër komptarë të OSB o Misioni o në raportin e gjeteve para prake ka konstatuar se zhjede vendore të 30 qëshorit unë bajtën pa e marë shumë në konsiderat interesin e elektoratit, gjera të bënë edhe më komplekse për shkak të mungesës dhe një gjukat kushtetuese dhe një gjukat të lartë funksionale, ku e para është i vetë me organi mandatuar për të vendosur në lidhje me kushtetushmërin e dekretave të presidentit. Ky qëndrimi i aleatëve të Partisë Demokratike vjen pas një takimi që kanë pasur të njëjtën me kryedemokratin Lulzim Basha. Ky i fundit mësohet të jetë shprehur se KQZ e ka detyrim të pashmangshëm të, të përgatisë zgjedhjet e 13 tetorit. Shteti dhe partia janë dy gjëra të ndryshme. Ka një ndryshim rrënjësor midis të drejtës kushtetuese dhe të drejtës partiake. I vetmi akt me fuqi kushtetuese në lidhje me zgjedhjet është dekreti i presidentit për zhvillimin e zgjedhjeve më 13 tetor është detyrim i pashmangshëm dhe i padiskutueshëm i KQZ-s dhe institucioneve të tjera shtetore të përgatisin infrastrukturën për këto zgjedhje. Partitë politike pastaj kanë të drejtën e tyre të marrin apo jo pjesë në këto zgjedhje. Kudi zjedhor në nenin 64 të ti përcakton se për registrimin e zjedje, gjdo parti politike duhet përreqes kërkesën për të registruar si subjekt zjedhor në komision jo më vonë se 70 dit për para datës e zjedjeve. Si pas këti për dhe vullnetit e opozitas për zhvillimin e zjedjeve më 13 rëmë djetëtor, partit kanë afat dheri më datën 5 gusht që të depozitojnë në komision kërkesat për registrim.